Të kompozosh një simfoni për orkestër me kor dhe solist do të thotë të arrish majat e kompozimit. Por të shprehesh nëpërmjet kësaj simfonie të gjithë historinë e popullit tënd do të thotë të marrësh përsipër një përgjegjësi shumë të madhe. Duket se kompozitori David Tukiçi ja ka arritur këtë qëllim. Premiera botërore e mbajtur në Tiranë më 21 nëntor të vitit kaluar, ku luajt simfonia numër 1 e tij, si dhe koncerti numër 2 për piano dhe orkestër me solist Gens Tukiçin, u mirëprit ngrohtësisht nga publiku. Ku mbështetet që krijuat këtë vepër? Në vitin 2012, në 100 vjetorin e pamballësisë, tentova të bëj një pjesë për pamballësinë, u bë një konkurs ministri dhe bëra një pjesë vogël duke marrë motivin për më mëdhen. Kënga e Mihal Gramenës u krijua pikërisht në atë vit kur u shpall pamballësia. Por dështova sepse u bë shpejt ajo punë dhe provat me orkestrën hyra te një koncert i Jetmir Barbulushit dhe thash ma lën ta luaj këtë pjesë, e luajta, nuk reagoi spektatori, por unë ai motiv nuk më lënte të flej. Sepse ishte kaq i bukur ai motiv për më mëllën, është një këngë e jashtëzakonshme. Atëherë vendosa që kjo do të ishte një simfoni. Edhe ja thash edhe Gencit, thash unë, edhe Jetmir Barbulushit, thash unë do ta bëj simfoni se kjo s'mlet flej. Edhe kështu fillova e ndoktova simfoninë sikur ndokton një njerëz që ndokton një shtëpi vetëm, i vend tullat një nga një me durim. Edhe atë thash të marr një pjesë të historisë dhe gjithashtu edhe temën e Zotit. Po kam nga cmuj qikë dhe me hymnin, sepse shpallet pambaksia. Dhe më të në koha parë është një shtjelim i të dy temave dhe konkluzioni që u bë pambaksia. Pas taj koha i dytë, erdi si konkluzion edhe asaj përvojët male që kam jetuar në Kalabri. Sepse kalabresta ti kanë shumë vite me shekuj edhe prap i kënojnë atë dheut të largët për oje bukur e more kjo kanga me ka emocionuar dhe unë nuk mora si motiv nga jo, por mora atë atmosferën e dhimshme që kanë kangët e atyre që emigrojnë edhe që atë dheut është gjërë manë shenjë. Pra imaginova një grup njerëzit që largojnë drejt Italisht me barka që kone Skënderbeut, apo dhe tragedia Otrantës si ndodhi për para disa vjetve, por edhe tashi vonë ndodhin vazhdimisht të drama të emigracionit, që njerëzit kërkojnë të gjejnë një jetë më të mirë, dhimbje dhe shpresë. Pra ishte kjo kohë. Dhe koha e tretë pasaj, se deshta pa tjetër të apareqes luftën antifashiste nacionalistë, është një moment i historisë të popullit tonë i rëndësishëm. Atëherë unë i kushtova një kohë kësaj, duke marrë gjithmonë motivin e MMR-s. Nuk mora në një këngë partizane ashtu se mendova thash mos ta politizoj. Më mirë të jem te MMR. A ka gjë më të bukur se për MMR? Pastaj kohë e katërt sigurisht që vendosja e diktaturës edhe zëri i martirëve që thrasin shfaqju Zot, por në veçanti kam menduar atë Zef Plumin, se duke lexuar atë librin e tij Rno për me jetu, vërtet e kam ndier atë dhimbjen që ai ka pasur kur ka qenë burg dhe është drejtu Zotit, aty më lindi kjo ide që ti drejtohej Zotit në mënyrë metaforike. Se po flenë në Zotë. Sonte im ka bërë një turat për vjetorin e ditëlindjes që më kam pas. Davidi ma kishte premtu dhe mbajti fjalën, po unë sonte jam shumë krenar që Davidi ka realizu simfoninë, bëj një koncert me simfoninë e ti. Davidi është i ri, ka shumë vjetë për para, është në pjekurinë e ti, ma mirë me thanë. Sonte ka dirigju shumë mirë. Koncerti për piano e njohë tashma është një, do të thoja, është një kryevepër e Davidit, një muzikë me shumë pasion, shumë me ambël. Do të thoja, e ka gjitha këto të gërshetuara, shumë lozonjare. Gjitha këto në një koncert është një paletë emocional edhe aty ku janë prindit tanë, baba dhe mama jonë, po baba që ka qenë dhe muzikant, do të krenohen për Davidin. Unë jam jashtëzakonisht krenar, sonte është nata Davidit, e meriton, ka punu, po ka punë, talent, shumë gjana bashku me bashku. Unë emër të gjithë teleshikuesve që na ndjekin në këto moment dhe ju uroj suksese, edhe Gencin e urojmë për ditëlindjen dhe njëherë tjetër. Unë ju falenderoj ju dhe Ilirin, sepse vërtet ju na keni bërë një intervistë kur bëm operën. Po janë intervista që kanë ngelur dhe janë vërtet me emocion, sepse fjalët e tuja ne na ngacmojnë dhe vërtet ne nxjerrim ato fjalë që na vijnë nga shpirti.